الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريمت هذا الدريمت إتاكون بتم الله عز وجل صلوات وسلام محمد عليه الصلاة والسلام باشا رمشير عز وجل وعلى چون بيتا فمين نتي شوق تتي سنچال بسنين كذا مجد حتال شاء فاسنين تلي بيتم يجوكين تنبو على منزلس يمينا تسكن الإجراءات وعلى كم بان چشن الديس نا قدسي نغا چانتي شوشكي متسيك مطلت في الدين التامس është të lidhe me nëzitja për të studjuar dhe për të thëlluar sa më shumë me dhije. Dhe normalisht jemi duke cekur raste konkrete në lidhe me këtë qështje me vetë me qëllim që të stimulohemi edhe më tej, edhe më shumë dhe të përgjelim krav, edhe të kërkojmë dhije, dhe thotë sa të frimojmë në këtë njohë. Nështë nuk mundemi me arritë atë që kanë rritë, e kanë arritë burat e mdhej e këti umedi, por së pak për të shkojmë në gjurmëve dhe hapave të tyre. Prej sebepeve që ata i ka shty me kërku dijen, apo me qenë sukses që më mirë themi, është se kanë pas pasion, aspirat, për librat, përgjësi dhe për lezimin e tyre. Dhe kanë pas dëshirën e flakë të madhe, me të bu libra sa më shumë, po njëkosisht me i lezu ato libra, e jo me i lonë në rapte dhe vetëm me i të bu. Për dhe syje, djetarët ja kanë ditë lerën, rëndësin, pozitën që ka libri, si dhe ja kanë ditën vlerën e përfitimin nga lezimi i librave. Normalisht njeriu kur dëshirën më ngritë në dije, e thot, i merë libra vetëm për qërat bazë të përshamë të fesë, ose të në një shkencën, dhe nuk guzonë më mjaftu vetëm me libra, si dhe mos në qështë të fesë, por duhet që të dërgjoj ligjëratët që të ngrihet në shkallë, më të lartë në qeshin e kuptimit fes, e pasaj t'i kthejt edhe librave. Ndëse, më mjaftu vetëm me libër, e jo dhe me hoqë, apo dëgjim të ligjërata dhe ullje në ligjërata dhe ogjëllarve, shpesha ndodhë që me kesh kuptu dinin Allahut azze u oqen. Për të syje, djetarën në përgjësi, kanë qenë të atil që e kanë dashtë, librin, në përgjësi kanë lezu libra dhe normalisht jënë mundu që me full për qëshin e të binit librave edhe dijes me përgjësi edukatës në përgjësi. Si që kanë cekur e mojët në librët, dhe thotë El Gjami, Lidhekhler, El Lawi, Hatib El Baghdadit, Allah më qërof, pastaj Gjami, Bejanin Aibni, O Fadrihi, Ibn Abdul Derrit, Allah më qërof, në këto libra të vërshi e qartë, edukata, dhe thotë nëzënësit dijes, historia, biografit e ulemave dhe normalisht ku kam folin për vendin ku e kam pas libra në atë kohë për dhe syje do të zjedhen disa fjallë që më ndoj se janë më të mira lidhe me këtë tematikë apo me këtë qështje. Thot njëri prej vjetarve, kush nuk e ndjen shpenzimin për librin më shumë dhe thotë sa e ndjen aj që shpenzon për sklevrit, aj që shpenzon për shtëpin e ti, nuk ka për të arrit një ven e duhet të diturisë. Gjithashtu nuk ka për të ndjerë të përfitimin e shpenzimin për libra, dhe i sa të dojnë të marë libra. Ashtu si shka dëshirë beduini t'i jakë kalit qumsh, më shumë se sa familje të ti, dhe nuk ka për të pasur rritje dhe i sa të bërë si beduini, që prej që kalit ti dhe thotë atë gjë. Përshka të sësiles u kujdes për në të më shumë se sa për familje e ti. Ndaj, studenti, në përgjësi, duhet që tjetë për atyre që kujdesit për të bimin e librave, shkenzime e tyre, kulturat, kërkuat pasurin, lidhë me këtë qështje. Ndaj, njerëzit që janë pasurin, duhet që të kujdesin për të aleve, që të ndihmojnë atyre financierisht për të përgjë dhe për të bëjë libra, po jo atyre libra në bëjnë të nërraf të fjesht, por që të shpletonë dhe që të ledzohen. Dhe shëtë të njërë për i djetarve, për i gjereve që kontribuojnë me dituri, është biblioteka pasur, dhe libër ka dobit e tia. Dhe thotë, është regull, të simë i kanë cekullemoj e për i të libër në hazmi, pastaj
këtë rregull ka thënë edhe i Bon Jovi Allahu qoftë me lindjen e tij, sa i bën khatër që është një gjë shumë e vërtetë e meritimeve. Po që ka shënuar 400 më fort, studentët duhet të marrë leksione prej dietarëve të ketë shumë libra në dispozicion, nga se çdo libër ka dobi, do të dobi e tij. Për arsye më mundu të vëni me i bo libra bazë, të thotë në qështë besimit, pasaj i studentës islamit, historisë fekur i studentës dhe thotë moralit islamit, pasaj me u zhenu edhe më shumë nëse në mërështë i ke nëndësit materiale. Dhe në mërështë ka gjithë të cilat dhe ali studentin nuk dhërnu me aftu dhe të me i lezu thjeshtë, dhërnu të ndalët në to, edhe disa për tjere ka gjithë të cilat dhe thotë duhet që të mësoj për menqë. Andaj, librat të thot janë element, për mes të cilit element në ngrihet në pjedestale të larta dhe në zënë si i dijes. Ndikush e ka qëtu një vjetar, sepse kishte marrë shumë libra edhe a i tje këthëru në disa vargje, duke i thënë, më thot se te por kesh përzu për libra, dhe unë sa ka që të hesht i këpojnë. Ndo shta gjithë diku në për libra, se si librën të nga djarë të ta marrë e ta të shpotojnë. Edhe thot të njerëzit në kaluën djetarët kanë qenë të etur për libra, si ku se sot që shka dikush etje për të tubu orëndisht të pizë, pasta i gratë, guzullit, pasta i dikush otë vjetë, edhe gjithë dhe tjera, djetarët kaluën e ka parë, e kanë pas, do thot të qartësun konceptin e posedimit të libra. Ndihim, e lene zullë të levarat dhe të reguen, do thot, disa tregime të cilat flasin qartë, duke shumë për rëndësi dhe lirën e librit që kjo rëndësi dhe lirë ka qenë tek djetarë, gjithë cilë edhe thot, ndoshta edhe thot të të ne, është zbehur. Pasioni i Ibn Dureyti, që qëri ka vdek në rritë të shimës të në rëgjëri për librë në rritë kërim. Në dhe për Nasr ibn Mikal, rahimahullah, thot njerë po flisën në Damask, në përnin të Ibn Dureyti për kokës më të bukur. Kërkur shto është se veni me i bukur është fush gropa e Damaskut e quaj duke rëvëtar në Dimesh. Kërkur është tjetër i versan të Elumin, dhe thotë në Balah, e disa rajonin e Samarkandit, e disa, dhe thotë, në Hrëvanin e Bagdadit, dhikën malore të Beguarit në Iran, e disa zonde në Beharit të Afganistanit. Pasit dëgjej këto muabete, Ibn Dureyti, dhe thotë thamë, këto janë kokëshët e bukura, por syrin e njeri jotë. Por, që ka me ndonë jo, këtë janë kopshët e bukura për syrën e zemrës. A të thanë, a të rego, atër e kushtjen ka kopshët e më bukur për syrën e zemrës, i më ndurejt. A i tha, atër e në librat, dhe thot, dhe thot, të shumët, një po, dhe i libra dhe thot që i kësha vequ, që jonë, dhe thot, libra për zemrën, apo për qëtësin e zemrës, apo për përmësimin, dhe libra dhe është Ulum el-Ahbar, i më Kutejbe, Librin Az-Zahra ibn Abu Dawudit i ibn Dawudit dhe Librin Qalq al-Mushtaq të Abu Tahir ibn Abi Tahir. Pasaj ibn Dureyti, ku i tha këto tre libra, i tha disa fjallë. Po disa meru bresha argëtuhen me gota që derdhen e mbushen plot. Ndërsa ne me libra argëtuhen studimet dhe takimet në qëtësojnë. Pasaj shemull konkret i Shekullu Islamin e Tejmijës për të lezu shumë dira për të studiu i cili ka vdek në vitin 728 Hijrin. Djetari Ibn Abdul Hadi, dhe thot ka qenë nga nëzënësit kërësorë e të shekullësen në të rije, si cili ka vdek, dhe thot, 16 vjetë mas hoqës vetë, që ka vdek në vitin 744 Hijrin, thot, aj nuk ngopi asë nga të rija dhe nga lezimi. Gati nuk lorë dhe asë pak nga livri, asë nuk në shtohin nga studimi shumë. Rahel mund të ndofte që Ibn Tejmije kur lezon dhe një fush të mos inspirohi për të folu e thënë rrëth saj gjërët tjera që edhe ekspertët shkencëtarët e asë i shkencët dhe fushë nuk i dinin gjërët të tila. Ndërsa Muhammed Khalil el-Kharras Allah el-Kharras më thënë Ibn Tejmije ishte me një pëtë dhe shumë kështë e synime të larta. A i nuk ngobin nga të gjërije e lezimin nuk li mështuaj nga sublimi që kishte dhe dhe thotë ishte një përkushtim të madhë dhe ishte njëri shumë ambicios. Asë njerë, thotë, nuk ndaloj se studiuari e shkruari libra, e asë kur ishte në Sham, asë në Gjipë, asë kur ishte në Shtëpi, apo dhe në Burgë, ma dhe a i ndije keqë, me, dhe thotë, ndije keqë dhe ndije të dhimbje, dhe thotë, kur nga fundi jetës, dhe thotë, i morë libra dhe letrat
ai shkruar për të metodën fetare. I më të mirë, rahimullah, të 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 kashim ismur, dhe normalisht, si kejt njerëzit, të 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 kapluar këtë ur alim, të këtë djetarë së muja, mi përgjim me të thasë, mund dhe nuk e ka ndalu, që të nësejnë të mirë që të lezonë të dhe shkruar të libra. Nuk ka imi ndonë që ti të lesuar, të të shu, hoqa jonë, të të mirë, më ka të regu se ndjeni së murë dhe mjeku i kështë të thanë se lezime dhe leksionet e shumëta ka me të përkësu gjendjen shëndetësore. Po dhe vëtë e një, po që i ka thonë mjeku, nuk mund të ale lezime. Po të a nuk ndikon e bërgjime në së mundë dhe në marrë në vetës lezime dhe në dërria, mjeku i tha po që shtu është. Ata li tha i vëtë e një mjeku, shpirt jenë gjendjë në dërri dhe forës në dërri, si dhe është një loj qesimi për mua. Mjeku i tha kjo nuk ka qenë një herë të rëndësit e në kimi tonë të më parëshëm të pacientit që kimi pas në gjerën e smurë. Po dhe nuk ka imi gjithashtu, unë njohë gjithashtu dikë që ishte i smurë me dhimbje kokre, dhe jetë edhe në bandë e libin të kuka ti, ku e mërë të vetën pak, forcoj, a i lezon të edhe nëse përketsoj, e lindë të përseri aty i libin a për vetër. E një të hyri mjeku dhe i tha, i për të njës, nuk bon për ti të lezonsh në këtë gjengi, se për në këtë njërë, ke po të përkecu vetën dhe nuk ke po të përgjë asë njërë në aspektin shëndësor. Pasaj kemi rastin qëtër të Hafid ibn Gjauzi, Allah im shëror, në cili thua që ka lezur 20.000 vëllime, ndërpo që akoma ishte student dhe dhe nëzën e zdije. Thot ibn Gjauzi, rahimullah, po të tregu për vetën e ti, thot ju lutëm, ju them, thot për vetën time, se nuk ngotëm së lezuar. Kur gjeni libër të ri, më duke si kur kam gjithë një fesatë, që muar? Kam parë të biblioteka e medresës një bëmije, lisën e librave UAKF, që ka e njëzën UAKF, një lisë që përbanë dhe 6.000 vëllime. Kam parë gjithashtu lisën e librave të Ebu Hanifës, Rahimahullah, Humejdiut, Abdul Wahab ibn Nasir, dhe Ebu Muhammad ibn El-Hashab, e cilat libra përbanë në vete vëllime të varë, që i kohen në gjithë libra që kisha mundësi. Jo thëmë se kam lezuar 20.000 vëllime, dhe to që kam qenë akoma në kërkimi e dhijes student. Pastaj, a i firmonë me të regu për të për sisa për ata sisa ka përkitu nga të libra. Ibn Gjozi, Rahimullah, ka mojë shumë djerëse. Dhe normalisht, thu që kam përrezatu shumë njësë në kërkimi e dhijes, jashtë a nëzëzve dhijes, kam përrezatu edhe njërës të tjerë. Qysh kam përrezatu edhe imam Ahmed, Rahimullah, që njëzit prezentoni vetëm e vetëm për që të menin edukat për djetarit edhe nëse nuk mund të merë në dhije. Ibn Gjozi i thoshte studentëve të talibëve dhe më gjëllarë në atë ku, u thoshte mundohë të bësh një vend në shtëpi ku të jesh vetëm ti me libën tënë, të diskutosh me rreshtet e libët dhe me ndivët e tua të vrapoj, do thot, në fletët e libët. Pasaj Ibn Akili, si të ka bëgjë një të bëshën të 3 të gjri, e thot për koha dhe për kushtimin në lezim dhe dhije, thoshte. Vjetari Hati ibn Rajab al-Hanbali në biografinë e Ibn Akilit se Ibn Gjozi thot të rekonte për tjo dhe thoshte. Ibn Akili ishe gjithmonë e përkushtuar në diturin. Me që të me kam lezuar një shkrim dhe ti ku thoshte, nuk lejoj të më humbas asë një qasë nga jeta ime. Nëse unë jam duke diskutuar e përkushtuar me gjuh asë, dhe thot nëse nuk jam duke diskutu e përkushtuar dhije me gjuh, a duke lezuar me sy, atër e fus menjen dhe pun, dërko që jam duke pushuar. Dhe nuk shuar dhe sa të më vine me një të qka që janë dhe të shkruaj. Tane që kam kaluar të 7 vjetët, ndihem akoma më i dashuruar me dhijen se sa që kam qenë në moshën 20 vjeqare. Gjithashtu, Ibn Akili edhe thot, unë përpijqem me gjithë mundit tim që ta ndaj kohën ashtë të zhduar. Në këtë arsye, unë ndovë që ha, dhe thot, diçka të thjeshtë të te kaloj me ujë ditën, duke mos u shuar në bukë, për shkak se kjo fundi thot po merr kohë, do thot po të kopi për buka në çmrav, kështu që në vend të bukës e shkruaj kohën për të lexuar diçka apo për të shkruar diçka rreth dijes, do thot dhe rreth leximit apo studimit të librave. Do të kalon veten pa ngrënë papi, në vetëm që ndem që një gjeti mos më pengu, do thot për të kërku diturin. Pastaj, El Mekrizi, vëtë në duke të regu për El Sadaqa El Hamoj, ka dhe një një përshimë e në gjëri, e ka shumë për djetarë në atë kohë, i ishte shumë për të shumë në malisht në kërkime, në nëzërin e dhe i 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 dhe i
sezon lart, do ta qenë më, më flan. Sezon në Arsenal në zet, ka qenë të shpirë në marisht shumë të, të vjetë në atë po. Edhe të pashë në të umarë me dhije, i thash, edhe këtu në podronë me këto kushte merësh me dhije, a i thane se nuk merëm me dhije, qëfar të bëjë. Thëtë El Mubiri, Muhammad kur El Hamoui, ndyç kishe lënë vetëm 3 lapsa, të cilët kushtonin 10 dirhem. Do thot, a i thashë thot, El Hamoui u bilin të libra me qëmin të lirë dhe kujdesi të të ishët bjër, asa dhe i bëjë këthej në një libër klasik. Dhe në valisht, libri me atë kohë ka pas dhe më shumë se sa pesha, do thot, e ardhë edhe argjendë. Në historinë e Hafidh Abu Tahir, Abu Sakr, që ka shkruar për të Ibn Gjauzi, thot, udhtoi në për shumë vende dhe takoi shumë dietarë për të cilin e mori dije. Gjithmonë thoshte, këta libra për mua vlen më tepër se sa pesha atyre në ardhmë. Thot, ai ka mësuar prej librave dhe normalisht për kundë sprova që ka pas, asnjëherë këto sprova nuk i kam pengu nga kërkimi i turistë. As-Sakhawi rahimahullah thot kur dietari Shafi Ahmad ibn Sulman ibn Nasrullah al-Bulqasi thot në kulmin e rinisë së tij ai ishte një imam me dije, ishte dietari më të kishte memorie të fortë, ishte njëri më shumë. Po ka pas shumë dije në fusha të ndryshme. Realisht thot tashin të njerëzve që ka shfarë të shumë madhe për dije. Përsërisht të shpesh dijen mësonte dhe studionte. Lexonte gjithmonë, madje e shihnin shpesh edhe duke ecur lexonte. Tira ajetet i Kur'anit i lexonte kur han të bukë, në mënyrë që mos të ikte koha të lexonte kohën. Pra ishte dhe i veçantë në mënyrë e krijetëve të Kur'anit dhe nuk besoj që i kanë përngjallë dhe një dietar në atë kohë të njerë. Thotë këtë dietarë, ka qenë modest i varfur, dhe normalisht lexon të thotë në dhe thotë vazhdimisht libra. Pastaj thotë se Sahabi rahimullah po Muhammed ibn Ahmed Allahu shëroft si thot ishte imam dhe dietar i madh i shuar në lëmin e Islamit të Islamit të kohë. Ishte dietar i madh i gjuhës arabe, usul fikut dhe akides, si dhe ishte dietar i shumë fushave dhe shkencave tjera. Dallohet se shkruan dhe shkrimet të këndshme, kishte dëshirë të madhe për të lexu dhe vazhdimisht në vizonte që të lezimet me librat e ti, gjëra që janë më të rëndësishme. Dhe thonin për të, dhe thot, thonin për të, për këtë djetar, që 50 vjetë, dhe thot, kemi hy dhe kemi dalë të ti djetar me vizitu, edhe asë njëherë nuk i kemi gjithë duke qëndruar duar fatë, ose i kemi gjithë duke shkruar mesele qështje, ose i kemi gjithë duke lezuar. Ibn Qayyim rahimahullah thot se kur flet për pasionin do të thotë për dije, thot se vllai i Botejis Abdulrahmani ka dëgjuar nga babai i tij Abdul Halimi, gjyshi i tij i cili mbante edhe thot nufkën e Abul Barakat kur hynte në tualet, i thoshte Abdul Halimit, edhe babai i tij Shehuzan Ibn Taymiyyes rahimahullah, e jam e mua dhe lezo pak nga filan libra me zete lartë, dhe thot duke që nuk jashtë tualetit banjes, në mëni që më të të dëgjoj, dhe thot që të mos më i koha. Dhe normalisht ta djetarë e apin me kuptu se sa e kanë ditë lerën dijes edhe kohës Allah i pas në qëmë të gjithë. E se khajbë, rahimullah, për fulli për djetarën Shafi Ahmed ibn Ali, thot u shua për zëqinjën dhe minë fikut, dhe ishte për njerëzit që mbante mend gjëra që lexonte edhe mësonte. Gjithashtu ishte njëri që e njihte mirë komentimin e Imam Muslimit, Sahih të Imam Muslimit nga Imam Nawawiu. Ishte person që kalonte jetën e tij, kohën e tij në lexim dhe studim. Dhe normalisht ishte fetar modest i sjellshëm dhe nuk merrej me të tjera gjëra të ulta të kota, por vazhdimisht kanon të kohën me dhije. Dhe ashtu, se khadë për fletë, në të këtëtanë në shuar Muhammed ibn Jakub Fejruz Abadi, që është një djetarë në aspektin e gjuhës i shumë, thotë ka blerë shumë libra të qmoshën, edhe thoshte kam blerë të thotë 50.000 mithkal libra, të fëri që kanë qenë me atë kohë,
u thonte vazhdimisht, do thot i shuar, do thot dhe u thonte dhe me vete vazhdimisht ka do që shkonte, merte me vete një kese, dhe në to, do thot kishte e gjin bram. Asnjëherë nuk e kemi pa duke u tu, do thot kemë qyftar, pa pas në do një libër me vete, do thot ka do që shkonte dhe ka do që u thonte. Dhe normalisht i nxirte librat, i lexonte gjatë gjithë kohës, do thot, që ndalonin për të pushu. Dhe pastaj, kur fillonte me vazhdu udhtimin, e fuste librën, do thot, në pjesë apo në vendin që e bante. Gjithashtu vepronin edhe kështu, do thot, dietarët e tjerë, për shembull Salah ibn Ahmed al-Muayyid al-Yamani, Allahu subhanahu wa taala, vitin 1400 hijri, thotë se u kanë rahimullahu për të ishte një mrekulli e kohës së tij, do thot, sa i mblodhi një vit më vonë çdo fush, edhe pse ishte 29 vjeç. Edhe në këtë moshë të vogël, ai ka shkruar vepra nga më të rëndësishme, të dobishme e shumë për Allah. Dhe normalisht nga këto vepra thotë Shaukani, kur ky dietar u thonte, do thotë merrte me vete libra. E sa herë që ndalonte të pushonte, lexonte, ndërsa ata që ishin me te, do thotë vendosin ndonjë tend për pushim. Ai ulej te dhe lexonte gjithë natën e kalonte duke shiku libra, duke përpilu në një mesele, apo duke shinu qështje nga më të ndryshme në qështje fetare. Gjithashtu, në biografinë e Ebul Khair e Saadit, Allah i shiroft, kanë thënë ulemaja, nuk krahasohej, më thotë në fund të jetës e tij me askën tjetër, por dijen e madhe që e kishte nxënë dhe e posedonte duke lexuar librat nga më cilësorë. Për të arsye, ky dietar ishte do thot i qartë dhe kishte cilësi të lartë në aspektin e dijes, dhe normalisht sa njerëzit e kanë takuar ata, e kanë takuar do thot duke pas me vete një libër dhe një laps, me të cilin do thot ose korrigjonte librin, ose do thot mbante shënimin e librit, ose nënvizonte, do thot nënvizonte gjërat e këndshme që kanë qenë në libër. Dhe normalisht pas e vdesh në vitin 280 hijri, Allah e qeroft, kanë thënë dietarë që në shtëpinë e tij u gjetë një numër i madh librash, që realisht nuk ka pas shans me i gjithë tërë ato libra të dietarët e asaj kohën. Pastaj, Imam Dhehebiu Rahimahullah të regon për Ibn Tahir el-Maqdisi, se thoshte, unë kam urinuar dy herë gjak, për shkak rrugëve të gjata që bëja në kërkimin e hadithit, një herë më ka ndodhë në Bagdad e një herë në Mekë, e si rrugës bafu në nxehtësinë e verës dhe kyçi shkaku që më ndodhi e që tregova. Asnjëherë nuk kam hyrë mbi kafsh, kur kam marrë rrugtimin për të mësuar dhe të kuptuar hadithin e pejgamberit sa. Dhe librat e mia i mbaja mbi kurrizin tim. Gjithmonë kam jetuar me atë sa kam pasur, nuk e kam shtrirë kur dorën askujt në udhëtimet e mia gjatë kërkimit të detyrës. Gjithashtu thot dhe viu për një dietar tjetër, thot Devuli, i cili thoshte katër libra unë nuk i ndaj nga vetja ime as nga vendi im, kudo që shkoj i kam me vete, do thot edhe duke i bëuar, po i kam me vete edhe afër. Librin e Imam El-Muzaniut rahimullah, libër që El-Muzani rahimullah ka përmbledh, do thot pothuajse të gjitha meselet që të jurisprudencës islame që kanë bënë, do thot meselet me fikun islam, konkretisht në mazhebin e Shafi'i. Pastaj librin e Beduddin El-Ainit rahimahullah al-Hanafi, ka qenë për djetarëve të mbëjit al-Hanafi, dhe dhe thotë librin e tarikh të Bukhariut, librin e Imam Bukhariut, o fjolla për tarikh el-Kebir, dhe pastaj librin dhe thotë Kelile wa Dimme, dhe thotë që ka qenë libër letrar i Ibn Munqafas, Allahi e mëshiroftë. Nësa libri që thash ma lartë, thot, El Ainit, realisht këtë libër e ngatrova, është për qëllim, do thot, libër një dietar i cili ka qenë specializuar në gjuhën arabe, dhe libri i tij, do thot, është i pari libër i sistemuar mbi bazën e shkronjeve të alfabetit arab. Edhe, do thot, kur u kthy, do thot, normalisht në shtëpinë e tij pas studimeve ka vendosur me pas, do thot, me përfitu biblioteke, bibliotek, përmes së bibliotekës pasaj më avancu edhe më shumë në aspektin e dijes, do thot që kanë udhëtu dhe normalisht kanë sakrifikuar edhe në qëllim që të kenë sa më shumë libra,
aproveitas dhe të kenë sa ma shumë, do thot, material në dijen e fesë Allahut Azze o Gjell, së të mos, do thot, në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Dhe normalisht të tillë ka qenë edhe dietarët e tjerë, do thot, në lidhje me kërkimin e diturisë, që shënë dietarët e vëtë në Muhammedi, rahimullahi, sadrën e rahuja, edhe djetarët e dhe thot e tjerë të cilët kanë jetu me dije, kanë jetu me libra dhe në mërësht jetë atyre u kaloi duke kërku dije dhe duke e përhap dijen e fese Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në mërësht ka pas edhe djetarët të atil të cilët djetarë dhe thot ju në shëqru më shumë me libra se sa në shëqru thot me njerës. Dhe i libri ka qenën ai që ka kalu kohën të në vend se të shëshruhen me njerës. Mirë po këtë raste, me lejnë e Zotë Gjellewala, do të vazhdojmë në ligjinatën e arshme dhe të shohim disa raste nga jeta dietare të cilët do të thotë në vend se që të qëndronin me njerës në përmëgjizet e ndryshme, ata do të thotë i akushtonin nejen, kohën, librave, do të thotë, nga se dinin që për librave ka bereqet, ndërsa prej njerëzve do thot shpesh ndo me kuan apo me qenë kundër ta për tashje takimet me njerëz i rrallonin ndërsa takimet me librat i shpeshtonin. Allah na mëson me pas dhe çet dije, do të jelevala na mëson që me u shëshru me libra, me i dash ato, me i lexu dhe me i studiu. I vetëm qëllim i këtij ciklit të ligjëratave është që s'pari unë me ja bëhet dashur vetes time kërkimin e dijes, pastaj edhe juve, nga se një tri dhe tre dhe keni mundësin me bo një që të tim. Allahu na bo të bëshëm, edhi më smiri dhe në të kimin arshëm, ju në kujdesin Allahu të zonjëllu, alhamdulillahi rabbil alamin.